Hezbollahu sulmoi me raketa e qytetin e tretë më të madh të Izraelit, Haifa, njoftoi policia izraelite të hënën, kur përfasoi të paktën 10 persona mbetën të plagosur. Këto sulme ndodhin në përvjetorin e parë të luftës në rripin e Gazës, e cila është përhapur në lindjen e mesme. Hezbollahu tha se sulmoi një bazë ushtarake në jug të Haifës me një breshëri raketash Fadi 1. Mediat izraelite thanë se dy raketa ranë në bregdetin mesdhetar të Haifës, ndërsa 5 të tjera goditën Tiberiasin, rreth 65 kilometra larg. Policia tha se disa ndërtesa dhe prona private u dëmtuan nga shpërthimet. Ushtria izraelite u shpreh se avionet e saj luftarak goditën objektive që i përkisnin selisë së inteligjencës së Hezbollahut në Beirut, përfshirë mjete për grumbullimin e informacioneve dhe qendra komanduese. Kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu u takua me shefat e komandës veriore të ushtrisë për të diskutuar operacionet e saj kundër Hezbollahut në Liban, dhe tha se Izraeli po ndryshon të realitetin. Një vit më parë ne pasuam një goditje të tmerrshme. Për 12 muaj të fundit ne kemi ndryshuar realitetin. E gjithë bota është e habitur me goditje që ju bëni armiqve tan. Ushtria izraelite bëri të ditur se në orët e fundit i bombardoi depo të armëve të Hezbollahut në zonën e Beirutit. Sulmet ajrore goditën gjithashtu objektivet e Hezbollahut në Libanin e Jugut dhe zonën e Bekës, njoftoi ushtria izraelite.